Me vendim të inspektoratit shtetërorë të arsimit, nxënësit shqiptar të Velesit që kanë arritur të grumbullojnë 50 pikë për regjistrim në shkollë të mesme, do të pranohen në gjimnazin Koqoracin, ndërsa të tjerët në 50 pikë do të regjistrohen në shkollën e mesme ekonomike. Pavarësisht kësaj, prindërit edhe nxënësit të cilët të prej ditësh po protestojnë, mbeten në qëndrimin që në këtë shkollë të mesme të pranohen të gjithë nxënësit që kanë konkurruar, pavarësisht pikëve që kanë. Për çka shkojnë të tom, shkum, gostivari, kurse kam shkollën këtu, ta boj këtu, pëse shkojnë që dhe heci, ta boj arxime kotë, kurse fëmija këtu të shkojnë, do vjetë të shpia mbrame, e ke parasyve fëmin, a për të mira, për keqe, sheti fëmin mbrame të ti, oshë aty, kontakton ti me fëmin, në shedite që ka ndodhi, që ka zdodhi, për andene, e mi tu lip gjenë fund të shkojmë, shkolla ka të bëhet këtu. Ska, përshka mos me i pranu, nuk, kjo o diskriminim, jo se, se vete si kanë bushën piket, nuk do në dy paralele ma që dhënë, nuk bo shqipë këtu, që ato kanë veç, nuk o se piket nuk i bushën. Ato ministrët arsimit, duhet me morë masa dhe ato vetë këtu me, normal, që ka kena me bo na si prindë veç, duhet partij shqiptare. Nxënësit rrëfyen nëse një ditë më parë u detyruan nga, siç thon ata, udhëheqja e shkollës që të lëshojnë klasat dhe të firmosin e letër se pranojnë të qëregjistrohen nga gjimnazi Koqoracin. Ata thonë se një gjë e tillë u bë kundër dëshirës e tyre dhe pa dijenin e prindërve. Thonë se firmosja e letrës u bë ndërsa ata ishin në klasë dhe nuk ishin hapësirë për të kontaktuar me prindërit e tyre. Nxënësit madje thonë se kanë marrë kërcënime në shkollë me fjalët merrni dokumentet ose do t'i djegim, por pas saktësuar se kush e bëri kërcënimin. Në tha ose keni me në shkru ose... Ju kallim deftese. Ju kallim deftese. A është vërtet që me policiju kanë largu për shkollë? Po, po. Në të sigurima? Po. A posa dhe bënda jush për kanë moment? Ka pas këndin kur në qitë të sigurimi, ajo një grua kojë dhe qish. Po? Në qitë të nuk mundet me ne qëtu, keni më largu dhe nuk kena largu. Mësimdhënësit edhe nxënësit e viteve të tjera në këtë shkollë thonë se është tejet e vështirë të jesh nxënës shqiptar në Veles, pasi procesi mësimor thuajse zhvillohet në gjuhën maqedonase. Kemi vetëm 5 lëndë gjuhë shqipe, të tjerat i kemi maqedonisht. Po kam shumë problem se nuk di aq mirë maqedonisht. Ka nxënës shqiptar që nuk din mirë me fol, edhe ato vend që mi kalu ajde 2-3 sapo ni kalem, ato thjesht i injorojnë edhe ju dhënë notat këqija. A kur punat e Maqedon t'i kalojnë krejt. Profesor, kështu në përgjithësi, si është t'jesh do më thonë nxënës shqiptar në gjimnazin e Velesit? Të jesh nxënës shqiptar në këtë gjimnaz është shumë e vështirë, sepse nxënësit si e para diskriminohen nga ana institucioneve që nuk u asigurojnë ligjerusit që u duhen, do më thonë ligjerusit në gjuhën shqipe. Në gjuhën shqipe ligjerohen vetëm matematika, gjeografia, kimia edhe gjuha shqipe. Një kërkuar nga institucionet që të rritet numri profesorëve? Po, çdo herë ne gati se çdo vit bëjmë apel që të rritet numri mësimdhënësve shqiptar, po deri sot nuk ka pas asnjë rezultat për asaj. Nga gjitha kërkesa. Çfarë i kanë thënë institucionet për këtë? Po, çdo herë ne kanë thënë se do të bëhet, po nuk është bërë. Proteste e nxënësve dhe prindërve u shoqërua me pranitë e pjesëtarëve të Ministrisë së Punëve të Brendshme. Nuk e di pse gjithë kësaj sigurim nga kush është rrezikuar me kjo shkollë. Kush po rrezikon? Askush këtu nuk lip dhun, përveç se drejtën universale për të arsimuar, ata që e kemi të garantuar me ligj dhe me kushtetut. Nga një ran kemi ligj që na detyron të shkollohemi dhe nga ana tjetër dhirë të mbyllura që mos kemi ku të drejtohemi. Pas vendimit të inspektoratit, mbetet e paqarte nëse në gjimnazin Koqoracin do të funksionojnë një apo dy paralele me mësim në gjuhën shqipe.